Këshilli të rinjve të partive popullore evropiane ka zhvilluar një vizitë në qytetin e Shkodrës ku u pritën nga kryetari bashkisë Barspahia, ai i njohur nga afër të rinjtë evropian me institucionin që drejton historikun e qytetit të Shkodrës dhe projektet e vizionin e tij për këtë qytet. Mirë se erdhët miq tan nga vendet ndryshme të Europës, mirë se erdhët ju të ri, simbol i zhvillimeve, simbol I prosperitetit, simbol I energjive dhe ideve të cilat ndihmojnë aq shumë të çojmë përpara vendet tona. Ishte një krahasim e jashtëzakonshëm në fakt ju prisja sot në Shkodër. Duke vlerësuar rolin që luan rinia, Spahia foli për mbështetjen që ai ka treguar ndaj tyre, duke zgjedhur të ketë bashkëpunëtor të afërt në zhvillimin e qytetit. Kam krahasim sot që me bashkë me miqtë ton këtu të kemi edhe një pjesë të mirë të të rive të Shkodrës, një të ri aq vital, të cilët aq shumë I kanë dhënë mbështetje kauzave tona, jo vetëm politike, por edhe civile shoqërore shpeshherë. Interesi për të mësuar më shumë mbi Shkodrën ishte I lartë, ndërsa të rit dhanë edhe mesazhet e tyre ku vunë theksin tek rëndësia që ka përfshirë e kësaj moshe në vendimmarrje. Sot është një ditë e veçantë sepse FRPD-ja apo organizon prej 2-3 ditësh council meeting, është takimi I këshillit të të rinjve të partive popullore evropiane, të organizatës saj studentore, dhe fakti që ata kanë zgjedhur për ta bërë këtë në Shqipëri mbi të gjitha gjatë fushatës tonë elektorale, tregon se të rinjtë evropian të qendrës së djathtë të gjithë e mbështesin Partinë Demokratike. Nuk kishte asnjë shans që ky aktivitet bëhej dhe ne mos kalonim në djepin e demokracisë, që është Shkodra, djepi I rebelizmit dhe çdo sistemi totalitar. Në mbytje të takimit, kryebashkiaku Spahia I ftoi të rinjtë evropian të rikthehen në Shkodër, por njëkohësisht të promovojnë këtë qytet dhe vlerat që ai mbart si një prej qendrave më të rëndësishme të rajonit.